Në përfundim të procesit të transportimit të votës së diasporës, kompania postare DHL ka prerë faturat tatimore dhe i kërkon KQZ-s vlerën e plotë të kontratës prej 9.2 milion euro. Faturat janë të padetajuara, por janë thjesht të ndarë në muaje dërgim-kthim, jo me numra konkrete se sa dërgime e kthime aq më pak të ndara sipas shteteve. Mësohet se KQZ ka refuzuar t'i paguajë faturat në këtë formë. Komisioni ka kërkuar DHL-s të sjellë faturë të veçantë për çdo shtet që ka bërë transport dhe për çdo shtet të sjellë edhe kopje elektronike të firmave të zgjedhësve që kanë tërhequr zarfet zgjedhore. DHL ka sjellë firmat për një pjesë të madhe të shteteve. Stafi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka filluar kontrollin e nënshkrimeve. Rezulton se krahas firmave të rregullta ka raste kur në vend të firmës është një vizë, një pikë ose mungon fare. Burime pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pohojnë se do të paguajnë vetëm transportet e zarfeve të rregullt me firmë dhe jo ato që nuk kanë nënshkrim fare, apo kanë shenja të tjera si vizë apo pikë në vend të firmës. Deri më tani bëhet me dije se DHL nuk ka marrë asnjë pagesë.